Të ndëruar shikues, sot do të mbajt simpoziumi mbash shqiptar në shkencat kompjuterike. Për të na treguar pak më shumë rreth këtij aktiviteti, rreth asaj se çfarë do diskutohet dhe kush janë pjesëmarrësit, ne kemi ftuar në studio profesor Naim Bajçincën. E thash mirë? Atë pjesën tjetër nuk po e shqiptoj, sepse ishte shumë probleme gjuhën gjermani. Jeni profesor në Universitetin Kaiserslautern. Kaiserslautern. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Pastaj e kemi në studio të ftuar profesoreshën e Universitetit Prishtinës, më saktësisht të Fakultetit të Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, profesoreshën Lule Ahmeti. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Dhe Avdyl Lipovecin, drejtor i Departamentit për ruajtjen dhe kultivimin e arsimit dhe kulturës në diaspor, pra vjen nga Ministria Diasporës. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në programin e mëngjesit. Pra në orën 8:30 minuta do të filloj simpoziumi mbash shqiptar në shkencat kompjuterike. Është një aktivitet i cili organizohet nga Ministria Diasporës në bashkëpunim me Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike. Avdyl, na trego pak më shumë rreth këtij aktiviteti, cili është qëllimi i organizimit të këtij aktiviteti dhe si lindi bashkëpunimi me Fakultetin e Inxhinierisë. Ky aktivitet veç ka filluar, domethënë një takim preliminar ka pasur para 2 vite dhe këtë vit domethënë profesoresha së bashku me stafin e saj kanë ardhur për të kërkuar mbështetje nga Ministria e Diasporës, edhe me që Ministria e Diasporës është interesuar më shumë të bashkëpunojë dhe të krijojë rrjetin e profesionistëve shqiptar nëpër botë. Domethënë kemi pasur si shumë të rëndësishme një aktivitet në shkencë. Edhe kemi përkra, domethënë pa asnjë rezervë, edhe së bashku, domethënë që 2 muaj kemi filluar të organizojmë një aktivitet kaq të madh, një simpozium bashkëshqiptar ku marrin pjesë shkencëtar, profesor, doktor, profesor, kandidat të doktoraturës nga shkencat kompjuterike nga shumë vende të botës, përfshi këtu edhe Kosovën edhe Shqipërinë. Edhe si e tillë, domethënë kemi ardhur në përfundim që ky aktivitet të mbahet në fund vit me 28 dhjetor, edhe Ministria e Diasporës e ka përkrahur këtë aktivitet që Fakulteti i Inxhinierisë, domethënë është marrë me pjesën programore dhe me pjesën profesionale të saj. Dhe i tash, do më thonë, kanë arrit potuise të gjithë pjesë marsit, edhe sot fillon, mbaron nesër, do më thonë, në përfundim të ditës, një simpozium që ne po presim që tjeti sukseshëm, që pjesën programatike dhe pjesën shkencore e udheqë Fakultetit Inxhinierisë në krye me profesoreshën. Po, profesoreshë, çfarë do të ketë në plan program ky simpozium? Po, do me thonë, sot fillojmë në ora 8:30, deri në ora 5 pas dite, do tjetë një program i ngjeshur me dizërata të ndryshme nga lëmija e shkencave kompjuterike, do të kemi 3 sesione me profesor, si se tha edhe zëtni Avdyli nga Ministria e Diasporës, sesionet me profesor, po edhe me doktorant, studentë doktoraturës në Evropë, pra kemi profesor nga diaspora shqiptare në Gjermani, Austri, Francë, Suedi, biledhe për te oceanit nga shtetet e bashkuarat Amerikës që do të vinë enkas për të mbajtur ligjërata nga sfera që ata mbulojnë në universitetet ku shërbejnë si profesor apo në studime doktoratës dhe temat janë prej më të ndryshme. Unë besoj që do të jetë një program shumë i begat edhe kushdo që ka interesim në lëmin e shkencave kompjuterike është një rast unik ku do të ndigjohen pra ato aktualet që gjithandej në përbot që i takojnë fushës to. Mirë, pra pjesë e këtij simpoziumi është edhe profesori i nderuar Naim Bajçinca, i cili do të marrë pjesë po ashtu në këtë simpozium për të ndarë përvojën e tij me të gjithë pjesëmarrësit. Së falem dhe në ratë parë për ftesën. Unë jam njërin dhe profesionistët dhe ekspertët që vim nga vendet evropiane. Unë punoj në Universitetin e Kaiserslautern dhe mendoj se qëllimi unë themelor është bajtja e transferi i përbojave që kemi fitu tash 20 vite në për universitetet dhe institucionet ndryshme akademike shkencore ose industriale në Gjermani. Përse që qëllimi jonë është përveç kësaj edhe të ndihmojmë që studentët e Universitetit Prishtinës jo vetëm të konsumojnë këtë detyrimi, po të marrin pjesë edhe përmes participimit. Fjala është për shembull për revolucionin katërt industrial që tashmë ka fillu, dhe besoj që aty ka hapësirë shumë edhe për kandidatë të rinë
edhe në Kosovë, po dhe jashtë që të marim pjesë në, në, në zhvillimin asaj të aktiviteti. Po, ju me siguri që dini këtu si është gjendja asaj përket fakultetit ingjineris, në përgjithësi të shkencave kompjuterike. Ku qëndron Kosova në të mes? Po, unë kom qenë edhe një ndër katër antarë të komisionit cilëve kemi bua dhe akreditimin e programit doktoratës në fakultetin ingjineris elektrike në fjekut në Prishtinë dhe aty ka pas një konsenzus që sidomos inxhinieria kompjuterike në Kosovë është në nivel relativisht mirë, të pranueshëm. Megjithatë ka shumë ende nevojë për punë. Mendoj se trinjtë e Kosovës kanë potencial dhe kapacitet për bërë kompetencë edhe në sferën ndërkombëtare. Për arsye se duhet një kompjuter edhe pak kreativitet edhe sa ndet funksionojnë. Ndryshe shëndron puna me element tjerë të industrisë, për shembull, automatik ose inxhinierinë elektrike, aty është pak më vështirë. Ndërsa shkencat kompjuterike mjafton vullnetje. Mjafton vullnetje kreativitetin rrallë, por edhe dëshira edhe sidomos edhe bashkëpunimi me universitetet edhe profesionistë që janë jashtë Kosovës. Besoj është e dobishme për shkak se aty megjithatë ka disa trende, të cilat duhet vinë në Kosovë. Por mendoj se ky është roli ynë në këtë simpozium. Profesore, po interesimi për të ndjekur shkencat kompjuterike, si që ndronë? Pra, është një trend evident, gjithë një në rritje i trinjve, pra të diplomuarve të shkollave të mesme që të regjistrojnë studimet shkenca kompjuterike, kjo një në gëzën si fakultet, po edhe si departement. Natyrisht në gëzën edhe për faktin që ne po arrim që gjithësisht po kuptojmë që gjithë diplomuarit po punësonë dhe kjo është synimi i, do me thënë, nuk duam të nxjerrim kuadro nëse nuk e dim sigur që ata do të kenë një tardhme me ato një uri cilat pretendojmë që t'ju ofrojmë gjatë studimeve. Kështu që kjo është tash edhe ky bashkëpunimi gjithësisht segmenti ndërkombëtarizimit që mendoj është bukur prezente në fakultetin tonë, nuk din shikuesit, po ne kemi me një numër të madh të projekteve ndërkombëtare, dhe nështë a ky shkëmbim përvojash, po ashtu po e bën lëmin tonë tjetë aksa dhe konkuruese jashtë vendit, sepse fakti që shumë të diplomuar në fakultetin tonë, sot janë mesin e këtyre doktorandve që dhe po na kthehen tash për të mbajt ligjërata, apo edhe vetë profesori Naim është një prej ish studentve të po këti fakulteti. Pra është një indikator që zdo shumë koment edhe që të regon se potenciali i trinjve egziston, po se edhe për kushtimi i stafit, unë po flasë gjithë një në atë ozë. Po sa është i komplikuar ky fakultet? Ka kuadro mjaftueshme? Ne kemi nevoj për xhirim të kuadrove. Do me thënë, vazhdimisht në vite, sahar që kemi mbështetjen, kemi konkurse për staf të ri, për profesor, për asistent, edhe ndoshta është karakteristik se për shkak edhe të natyrës lëmis, për ka mosha, nështa jemi bukur në mesatarën e moshës stafit akademik në fjek, unë zdua me këtë të them që mosha është faktori që e bën një departement më të suksesshëm, po dua të them nështa këto mundësit e hapjes e bashkëpunimit e të qenit më fleksibil, po na bëjnë pak më karakteristik si fakultet në Universitet Prishtinës. Profesor, me qenë se profesorisht ka përmendi se ju keni qenë një nëzënës që keni dalë nga kjo fakultet. Sistemi arsimit me Kosovën, pastaj me atë se qëfar ke mësuar nga përvoja atje, ka dalime shumë? Ka dalime, sigurisht, me gjithse unë i takoj gjeneratës bashkëpunim profesorin që lullit vitet e 90-të, dhe më thonë, edhe... Tash më vesh ka ndryshuar sistemi nga jo periud. Ka pas një shputje të gjeneratave, fatkecësht, përshka të gjallëve tragike që ka ndodhë këto vise. Dhe gjitha të punë që se flasë në emën të gjeneratës vitëve 90, më të themë se nuk ka pas, në kemi qëtë njëti nivel, në më thamë, gjithë studentet dhe Evropës për flasë për elemente e elektrotehnikës. Nuk ka pas atë asë një arsye për mua, ose për lurin, ose për shumë kandidat tjerë,
cilët kanë kryer doktoratat në Evropë për mundësi inferiore, pas pak, për kundrazi ndoshta. Sidomos në aspektet teorike, ne qëndrojmë besoj shumë më mirë se të shumë universitete tjera. Flas për kohët e viteve 90. Tash, në këto vite, ka dallim sigurisht. Atje është sidomos ona praktike është ndoshta më e avancuar për shkak të industrisë, do të thonë ka shumë bashkëpunim me industri. Studentët kanë plan obligativ për me kryer një projekt industrial dhe studimin e tyre, që ndriket deri në 6 muaj. Mi po mendoj se nuk është të dalim atë që madhë. Dhe më thonë, që se ka vullnet për me punu, me mund të paktën këtu onë teorike, mund të përbalojmë shumë mirë. Po, profesor, po, si që ndronë interesimi për ndjekur shkencët kompjuterike atje, me qenë se mundësit për zgjedhë profesione janë më të shumë ta? Atje është, unë ndi nga lëmija automatikës, që është pakës anash informatikës, mendoj se informatika, si ku në Kosovë, atje është shumë atraktive, atje ka shumë, dhe më thonë, hapsir për punë, edhe për zhvillim, edhe ato mundësit nuk janë të zvullu për punë, dhe janë të rritë. Dhe më thonë, ka një rritë eksponenciale mundësive për më marrë me këtë lami. Si dhe mbës vitet e fundit, kër ka fillu rjedzimi, të flasim nga për internetin e gjërave, Internet of Things, ajo është një sen që dhe të vi, ose ka fillu të vi, tash, atë rritë, dhe më thonë, ne kemi arritë në një lidhë njerëzit, tash, tendencë është me i lidhë gjësendet të natyrsh, gjësendet në ndryshme nga jeta, për shemë, mishin në frigoriferin, bjën fjalla, që ka një hapsi shumë të madhe, edhe për student të Kosovës, besoj, për të kontribu në atë drejtim, për të kontribu me zidhje, ose me produkte dhe në industri. Po, profesori, se datë jam pritjet nga kjo nxarje, nga kjo simpozium? Pra, në shtatë dy mesajet kryesore që dëshiron të përqëj simpoziumi janë një rjedzimi, mundësia për rjedzim, po që njerëzit i vën kontaktet, si studentët, si kolegë që kanë nevoj për mbështetje edhe për te i kufive dë vendit, dhe vetë shambulli ose rasti si historia si erdi, historia si erdi të iri të kjo organizim, të regonë se nëse ka një rjedzim të njerëzve që luan vendin e dur, dhe në kohën e dur, mund dal një produkt si zdo tjetë, si që është simpozium i sët. Pra e gjithë ideja më duhet t'i përmen këtu dy studentë e doktoratës që janë me qëndrim tash në Vienë, ata po ashtu dhe t'jem pjesë e simpoziumit sëtë, Shqiponja Ahmetaj me origin nga Shqipëria dhe Labinot Bajraktari ish asistent fakultetin tonë, pra me origin nga Kosova, ata ishin ideator të organizimit një nxarje t'ile, gjitha ndodhi kështu me një rjedzim form digitale, pra më kontaktuan me një mesaj në Viber, pasoj një takim në Skype, na u bashkanëgjit profesor Nusret Muslio nga Universiteti Vienës, gjetëm mbështetjen e Ministrisë Diasporës, po pas gjithë këti rjedzimi, pas taj komunikimi me kolegët jashtë, e gjitha kjo e mori një angazhim, kuptohet, po thuj se që një vit miremi me këtë organizim, po vetë është një shambull, se si përmes një rrëzimi, e cilin mund të gjenë sëd, në simpozium kolegë nga lëmija, mund të njëzë dhe të rezultoj në shta në një nxarja, apo në nxarje të nxajshme me rëndësi për sektorin edhe për zhvillimin e vendit në tërsi. Edhe mesajë i dytë është motivi, pra një zbesoj që do të ndalimi me këtu, besoj që pra motivi eksiston, që të angazhohemi edhe më shumë, në shta me mbështetje në vazhdim edhe të Ministrisë Diasporës, po une eftoj këtu edhe Ministrinë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, që nuk dyshojt na dalin për kra. Së do të kajtë përfaqësues nga Ministrisë Arsimit? Po ashtu, beznoj që i kemi këtu përfaqësues kryesor ata që ne do t'ju japim shambullin e një organizimi t'ilë dhe nështa kjo shambull do t'jetë edhe një garanci për ata se me që i tham edhe ato faktit para prake, potenciali të rinjve egziston, vullneti dhe angazhimi i stafit në fakultetin tonë. Po ashtu, atëherë me një mbështetje pak më të fuqishme të aktorve relevant në vend, besoj që mund të mbrim bukur largë
me zhvillimin e sektorit. Avdyl, Ministria e Diasporës premton se do të mbështesë këto aktivitete. Absolutisht, Ministria e Diasporës njëri për mandatin kryesor të saj ka domethënë sjelljen e përvojave të shqiptarëve të suksesshëm në botë, që ne po mundohemi në forma të ndryshme dhe variante të ndryshme të sjellim përvojat e tyre, jo detyrimisht dhe absolutisht jo që të sjellim ta shqiptarët jetojnë në Kosovë. Neve nuk na duhen ta shqiptarët të jetojnë në Kosovë, neve na duhet përvoja tyre, na duhet eksperjenca tyre që të vinë në Kosovë, lidhjet e tyre, të sjellin investime në Kosovë, të sjellin domethënë zhvillime të reja në Kosovë dhe pastaj të kthehen në vendet ku ata jetojnë. Absolutisht që shqiptarët e suksesshëm kudo që janë nëpër botë na bëjnë suksesshëm edhe neve. Ne do të vazhdojmë kërkojmë nisma të tilla, ne do të vazhdojmë të krijojmë rrjete të profesionistëve shqiptar kudo që ata ndodhen, pavarësisht prej ardhes tyre gjeografike nga vendet domethënë trojet shqiptare ku ata janë. Ne do të vazhdojmë përkrahim iniciativa që krijojnë nisma të reja në Kosovë, krijojnë motivacion të ri në Kosovë, sikur që është rasti me domethënë simpoziumit tash. Mirë po edhe në fusha të tjera, tu përfshi këtu edhe bizneset, tu përfshi edhe zhvillimin kulturor, ruajtjen e traditës e tjera tjera, domethënë ne do të jemi gjithmonë përkras. Për vitet e ardhshme ne do të insistojmë bashkë me profesoreshën dhe stafin e saj. Ne do të insistojmë që ky të jetë tradicional, do të thonë ky simpozium të jetë tradicional, të ketë një rritje pak më të madhe, do të thonë të përfshijë edhe më shumë njerëz, po ashtu ne do të mundohemi që këtë trend do të thonë ta marrim me vetë edhe Ministrinë e Arsimit, që është shumë interesuar në edhe është mandati i saj shkenca, në zhvillimin e shkencës së Kosovës, dhe që sa më shumë institucionet përfshihen në përhapjen e kësaj ideje që veç tashmë është realizuar. Po, Ministria e Diasporës sidomos këtë vit ka qenë mjaft aktive. Qofë në organizimet të ngjarjeve të ndryshme, në mbështetje të ngjarjeve të ndryshme? Ne kemi një qasje pak më ndryshe, në kuptimin që edhe për shkak mungesës së buxhetit, që kemi buxhetin shumë vogël si ministri, do të thonë kufizimeve që kemi në staf, ne prapë po mundohemi që të jemi afër bashkëtetarëve në ruajtje të identitetit dhe zhvillim të kulturës atje ku ata jetojnë, po edhe në sjelljen e investimeve, do të thonë të diasporës në Kosovë, në mënyrë që të ketë zhvillim ekonomik edhe në Kosovë. Ne po mundohemi rarisht themi që a kemi bo, mësë jemi dhe në fund vetë, a kemi bo shumë, kemi bo ma shumë se që kemi mundësi, nuk kemi bo atë sa duhet, po kemi bo shumë ma shumë se që kemi pas mundësi këtë vetë. Ne do të mundohemi që edhe vitin arshëm t'jemi aktiv dhe t'jemi sa ma afër diasporës tonë, po edhe të cilim diasporën tonë në Kosovë për mes aktiviteteve të ndryshme. Edhe profesorin të ta kemi këtu më shpesh. Unë përshë që vëmëti nuk po mungon i profesorit edhe kolegve të ti, kështu që me sigurit të ti kemë. Shëtë zërrasin edhe bëjfëtirje të gjeneratet të reja, student të rinë, që të participojnë në këtë erën e rej, pokën e rej, cilin tashme kemi vjurë, në surin 4 industrial, parin 2, 3 kemi fjetë, një po platforma e revolucionit 4 tash existon, dhe mendoj që aty ka hapsirë shumë të madhe, jashtëzakonisht madhe për të vetëru dhe për të kriju një shkëmë. Faleminderit shumë, profesor, që ishe pjesë të programit të mëngjesit sot. Faleminderit ashtu profesoresh, faleminderit Avdyl. Shpresoj dhe uroj që simpoziumi të cilin e kanë organizuar, shkoj ashtu si që ju e keni planifikuar. Faleminderit shumë. Miqtë dashur, pra këtu përfundojmë bisedën me Mysafir të ftuar, simpoziumi bashkëshqiptar në shkencat kompjuterike do të mbahet në orën 8:30 në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike në Universitetin e Prishtinës në Amfiteatrin 408. Këtu përfundojmë bisedën me Mysafir të ftuar, pas pak do të kalojmë lidhjen te kanali 3 i RTK-s për t'ju lënë në shoqëritë e edicionit informativ.